Nëse rinë OSBE-s është mbledhur grupi ekspertëve që do të hartojnë ndarjen e re të zonave zgjedhore. Sipas socialistit Elmas Sherifi, bashkëpunimi me demokratët do të nxjerrë në dritë një hartë re elektorale brenda datës 15 shkurt. Unë dhe zoti Bufi do të jemi në Partia Socialiste, zoti Jemin dhe Ilir Usmali do të jenë në Partia Demokratike. Grupi i punës do të udhëhiqet nga një ekspert anglez i cili ka përvojë në fushën e ndarjes të zonave zgjedhore mbi 20 vjet. Punon në Angli për këtë çështje. Kuptohet që do të jenë bazë ato kritere që u miratuan me ndryshimet që u bën kodin zgjedhor, i cili hyri në fuqi më një herë. Dhe mendoj që nuk ka shkak më për të paragjykuar ose për të patë pretendime edhe për këtë çështje për ndarjen e zonave zgjedhore. Ndërkohë, Lëvizja Monarkiste për Zhvillimin Kombëtar do të dërgojë pranë gjykatës kushtetuese ankesën mbi marrëveshjen PS-PD për ngalindje sipas tyre kodi i kontestueshëm zgjedhor. Do të drejtohemi edhe gjykatës, do të drejtohemi edhe komitetit ndërkombëtar. Kjo është një shkelje flagrante, domethënë nuk s'ka ndodhur ndonjëherë që mos kesh as vëzhgues brenda komisioneve të numërimit. Edhe shpresojmë që të marrim një rezultat pozitiv. Si do që të vi puna, ne do të hyrë në zgjedhje dhe do të ruajmë votat tona. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve deklaroi se kodi nuk është më i zbatueshëm pas ndryshimeve të miratuara nga Kuvendi. Për këtë arsye, demokrati Ilir Usmajli kërkon dorëheqjen e Ilirian Celibashit. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk mund të pretendojë që të mos realizojë detyrën për cilën është atje. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka thënë që nuk është në gjendje të zbatojë kodin e sapo miratuar nga parlamenti. Ka vetëm një konsekuencë nga ky deklarim. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duhet largohet nga detyra, të japë dorëheqjen dhe t'ia lejë vendin njerëzve të cilët janë të aftë të realizojnë, të zbatojnë ligjet e këtij vendi.